shitje 2001 nisi degradimi i një. Natyrisht bën që njerëzit të lëvizin dhe të kërkojnë kushte më të mira për jetesë, por edhe më të sigurta. Mungesa e sigurisë është një nga elementet kryesore. E pse? Po natyrisht ne shpesh kemi diskutuar edhe për tema të tjera, për shembull proceset e montuara politike, të cilët janë përmendur, ta krijojnë pasiguri të qytetarëve. Ose amnestia, figurave politike dhe vendosja para përgjithsisë të njerëzve të cilët nuk janë të fajshëm. Të gjithë këto janë ato elemente të cilët e shtojnë dozën e pasigurisë për një të ardhme. Dhe elementi akoma më i tmerrshëm, të cila më vjen keq që duhet t'i them gjëra në këtë formë, por Bashkimi Demokratik për Integrim, në qoftë se ka arrit diçka të bëjë këtu në Maqedoni, ka bërë vetëm një gjë. Ka hequr komplet idealin nga veprimi politik. Veprimin politik e ka shëndruar në avashveresh dhe në marrëveshje me qytetarin që në qoftë më jep votën do t'ja parat, ose më jep votën do të fusim punë dhe do të nxjerrim pi punë. Dhe kur degradohet veprimi politik në këtë nivel, pa pikë ideale, për të mbrojtë pragun e shtëpisë e për të rezistuar dhe për të jetuar aty ku të kanë jetuar gjyshërës të gjyshër e prim, atëherë natyrisht që përballesh me këto fenomenin e cilë. Okay. Dhe një të fundit fare, sa do ndikoj kjo formë e regjistrimit të qytetarëve në fuqinë reale politike që do të kenë forcat politike shqiptare në të ardhmen? Ju Rishtas, keni marrë dhe një mandat të ri si kryetari Aleancës për Shqiptarët dhe pas kësaj ka pasur edhe një reagim nga kundërshtari ju e kryesor Ali Ahmeti që ka thënë se në Maqedoni duhet të ketë vetëm dy parti shqiptare pasi po dëmtohen shqiptarët si pas ti duke pasur shumë parti. Nuk kam deklaratat e ti në këtë drejtim kanë e para, nuk të është e fundit për deklarat që nuk duhet ketë më të e përse të subjekte politike. Unë nuk është që mendoj që duhet ketë shumë subjekte politike, për nga anë tjetër, unë nuk kam drejtën që t'ja kufizoj gjithse cili që mendoj që duhet me proj politikisht për themeluar në shka, dhe një subjekt politik, po flasë. Nuk duhet mjaftuar vetëm në deklarata dhe formë deklarative, të thua që nuk duhet më tepër se kusë dhikë politike, por duhet kesh i me pishko se qëfar ke bërë gjatë veprimit politik, se sa ke kriju subjekte politike realisht. E i gojën e ka plot në këto deklarata që nuk duhet më tepër se kusë dhikë politike, por nga nga tjetër vazhdimisht i kryon të subjekte politike, vetëm e vetëm, që të rri në skenën politike edhe kur i humb gjysmat e votuesve për seria e të dalë dhe të jetë fitimtar. Në qovë se a i do në tjape kontribut në drejtim të kësaj, a i fillimisht do duhet të qkate shtetin të cilin e ka kapur, t'i lejoj qytetarët që të votojnë të lirë dhe të shprehin bindjen e tyre të lirë, sepse në Maqedoni liria është të kufizuar, më tepër se çdo herë tjetër, dhe blehet vullneti i qytetarëve nga ana e partisë cila është në pushtet për 20 vite. Qytetarët jetojnë një realitet monoetnik si shoqëri, këtu fatkeqësisht jetojnë si shoqëri në monizëm, dhe prandaj unë vlerësoj që në drejtim të veprimtarisë politike ne, si Aleancë për Shqiptarët, e kemi dëshmuar të mos pasin nevojën e shumë subjekteve politike dhe jemi deklaruar dhe çdo herë të hyjmë në koalicion para zgjedhjeve me subjekte tjera politike shqiptare. Ndërsa, nga ana tjetër, ky që e deklaron, nuk kemi parë që të bëjë koalicion me ndonjë subjekt tjetër politik shqiptar. Okay, zotë Cela, faleminderit shumë për kohën. Natyrisht do të jetë një çështje në vërojtim edhe gjatë ditëve javëve në vazhdim për të parë se mbase çka mund të ndryshohet përmirësohet në tërë këtë proces ku ju ngritni dyshime pra për numrin e shqiptarëve. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për ftesën.
Ishte pra kryetari i Aleancës Shqiptarve, Partisë Shqiptare, pra në Maqedoni, kryetari Ziadin Sela, me tekstëve që...